kur jemi te drejtësia, domethënë këtu është një problematik tjetër që ndërlidhet njëna me tjetrën, domethënë. Këto janë boshte, këto janë shtylla, domethënë të ndërtimit. Madje na gjithmonë potencojmë se Zoti është i drejtë. Domethënë në bazë drejtësisë ka zbrit Kur'ani, në bazë drejtësisë qëndron kam feja Islami. Dhe me një farë mënyre në bazë drejtësisë na do të qëndrojmë kam. Në bazë drejtësisë do të jemi shembulli më i mirë. Në bazë drejtësisë do të eliminohen të këqijat. Domethënë drejtësia është një magnet, domethënë një tërheqës që ngre edhe afron shumë vlera dhe në të kundërtën. Kur s'ka drejtësi, s'kan ku qëndrojnë ato vlera tjera. Thjesht drejtësia është një trung që në vete bart dek dhe kundërta. Kur nuk ka shki trup i dek, ku qëndrojnë dekët? Po s'kan ku qëndrojnë. Domethënë në bazë drejtësisë, andaj edhe Zoti i Madh shumë mirë thot, i dilu, domethënë, t'jeni të drejtë. Nuk tha t'jeni të drejtë kështu, domethënë drejtësinë e ndërlidhi me gjën më të shtrenjtë në fejen tonë, ajo është devotshmëria. Domethënë, unë mendoj se çdo një musliman kishte ëndruar të jetë i devotshëm. Apo? Edhe çdo një besimtar. Ajo është pjedestali më i lartë, domethënë të jesh i devotshëm. Por faktikisht në gjendjen tonë reale, me një farë mënyre dyqysh mundohemi këtë pozitë nalt ta arrim me gjana tjera që s'kan të bëjnë me drejtësinë. Për shembull, na mendojmë nëse falemi, për shembull jemi takva. Nëse i falmi 5 kohë të namazit, jemi takva. Nëse nuk ka problem. Ajo s'ka lidhje, po s'prish puna ajo, po. Ose për shembull nëse shkojmë në haxh, për shembull jemi takva. Ose mirë po Zoti nuk tha bëjeni haxhin do të bëheni takva. Falni namazin do të bëheni takva. Tha Zoti bëhuni të drejtë. Domethënë është imperativ i përgjithshëm që përfshin gjithë jetën. Domethënë drejtësia është diçka, një shtyllë e cila kërkohet domethënë prej edhe drejtësia nuk ka të bëjë me fetarinë e njerit. Mirë po ajo që kërkohet më shumë ti drejtësia kërkohet për njerit fetar. Mirë po është një rregull. Domethënë është një rregull hynor i Zotit. Kushdo që e zbaton drejtësinë, edhe nëse Allah e ndihmon. Pastaj domethënë te ajeti kuranor ku Allahu në Kur'an thot wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allahu domethënë nëse një popull janë mizor edhe të padrejt, nuk tha nëse ai popull domethënë atë tërheqin njëri ka tjetër. Nëse një popull janë të padrejt, janë zullumçar, Allahu a cakton dikan që do të jetë më zullumçar se ata. Dhe kjo është si pasojë e padrejtësisë. Po. Prandaj domethënë kemi edhe shumë raste, domethënë që historia e ka dëshmuar se edhe njerëzit që kanë qenë fetar, mirë po nuk kanë qenë të drejtë, domethënë kanë përjetuar mjerime në jetën e tyre. Domethënë nuk na amneston, edhe nuk na mbulon, edhe nuk na ndihmon asnjë element fetar nëse në mesin e krejt elementeve fetare na mungon drejtësia. Drejtësia është bazë. Andaj që ka thënë edhe Ibn Taymiyyah rahmetullahi alayh, Allahu i ndihmon një popull të drejtë edhe nëse janë jo besimtar. Dhe Allahu nuk e ndihmon një popull të padrejtë edhe nëse janë fetar edhe besimtar. Është domethënë një rregull që duhet domethënë shumë të mendohet rreth kësaj, edhe të investojmë, edhe ta ngritë mizanin, edhe ta vetëdijsojmë popullin ton se drejtësia është diçka që ka të bëjë me fenë tonë. Drejtësia është thelbi i besimit tonë. Drejtësia është thelbi i namazit tonë, drejtësia është thelb, domethënë pa drejtësi nuk ka asgjë, nuk ka peshë asgjë në jetën tonë.